Eksperti Amerikan i qështjeve të Balkanit Daniel Server mendon se dorheqja e kryeministrit Haradina ishte veprimi duhur i tij, që ndërkaq ka hapur rrugën për zgjedhje të reja në Kosovë. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ai tha se një dorheqje e tillë është normale në sistemet parlamentare. You have a parliamentary system, these things happen. He has twice before been summoned to The Hague. Ju keni një sistem parlamentar dhe këto gjëra ndodhin. Ai ka qenë edhe 2 herë më parë në Hagë. Ka bërë gjë në durë si pas meje duke dhe ndorheqin, por është ende pak e paqartë për mua se apo shkon si dëshmitar apo si dyshuar. Por këto gjëra ndodhin në sisteme parlamentare dhe ju keni kaluar këtë rrugë edhe më parë. Ju duhet të mbani zgjedhjet të reja në shtator dhe është pjesë e politikës normale. Ai thot ta ketë menduar mundësinë që ftesa për në Hagë kryeministrit Haradinaj të jetë lidhur me qëndrimet e tij politike për tarifat ndaj mallrave serbe apo bisedimet me Serbinë, por sipas tij dërgimi në Hagë nuk do të arritë ndryshoj qëndrimet politike të kryeministrit Haradinaj. If someone thought that they would defeat his political views. Nëse dikush ka menduar se do të mund të mund qëndrimet politike të zotit Haradina duke dërguar atë në Hagë, ka bërë një gabim të jashtëzakonshëm, sepse në dy rastet të kaluara kur ai është dërguar në Hagë ka fituar politikisht dhe kjo është diçka që unë pres edhe këtë herë. Traction and that is what I would anticipate this time as well. Situata e krijuar në Kosovë do të prek bisedimet me Serbinë duke i shtyrë ato në kohë, thot zoti Server, por sipas tij këto bisedime nuk paraqesin urgjencë. Definitely poses a problem. Përfundimisht paraqet problem, por unë me të vërtetë nuk shoh shumë urgjencë ato kon bisedimeve. E di që njerëzit këtu në Kosovë ndjejnë këtë urgjencë. Më kujtohet më njëherë pas luftës, njerëzit në Prishtinë thoshin se nuk duan të flasin më kurrë me Serbinë, ndërsa tani më thon se asgjë e mirë nuk mund të ndodhë derisa të zgjidhim çështjet me Beogradin. Unë asather nuk kam menduar se ju kur nuk duhet flisim mirë me Beogradin, ndërsa astash nuk mendoj se gjithë shka varet nga bisedimet me Serbinë. Mendoj pra se uniteti dhe ikje nga një marveshje kje që janë qelsi dhe për këtë do të punoja nëse do të merrashe me politikë sot në Kosovë. And that's what I would aim for if I were doing politics in Kosovo. Për zotin Server, marveshja keqe me Serbinë në nënkupton këmbim teritoresh, një mundësi që e barazon me shkatrimin e shtetit të Kosovës. That's a bad deal because it disqualifies you from membership in the European Union. Kjo është marrëveshje e keqe sepse ju diskualifikon nga antarësimi në Bashkimin Evropian dhe le të mos ketë asnjë dyshim për këtë. Nëse ka një ndryshim në kufi, e posaçërisht ndonjë që përfshin Shqipërinë, do të kthej prapa tërë Ballkanin pa përmendur Ukrainën, Moldavinë dhe Gjeorgjinë. Prandaj mendoj se duhet jeni shumë të kujdesshëm në bisedimin me Serbinë në këtë fazë. Beogradi dëshiron Serbinë të madhe. Ka njerëz në Kosovë që dëshirojnë Shqipërinë të madhe, por ti jemi të qartë. Shqipëria më e madhe në kupton shkatërimin e shtetit të Kosovës, ndërsa unë jam mbështetës i shtetit të Kosovës. And I'm a supporter of the Kosovo state. Analisti Server shpreson që zgjedhjet dhe një qeveri e re do të përmirësonin situatën në Kosovë, duke krijuar kushte për një unitet më të madh politik dhe pozicionim më të mirë përballë procesit të bisedimeve që sipas tij do të përballet me shtyrje më të madhe se sa që është pritur. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.